Përshëndetje, bashkë do të jemi në emisionin më të ri në Skan Televizion GTP, një emision që trajton aktualitetin ekonomik, por në një dimension ndryshe, duke bërë një analizë të detajuar me ekspertë si dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme. Është emërtuar GTP si një tregues i mirë që evidenton prodhimin, edhe pse mirëqenia ka një tjetër qasje për konceptin. Do të diskutojmë në puntatën e parë me zonjën Lulita Minxhosi, zëvendës guvernatore në parë të Bankës së Shqipërisë, një herazi edhe kryetare e Komitetit Kombëtar të Pagesave. Do të flasim për zhvlerësimin e monedhës europiane, faktorët që ndikuan, indikatorët, por edhe rolin e Bankës së Shqipërisë, gjithashtu edhe për përfshirjen e Shqipërisë antarësimin në SEPA. Por fillimisht do të ndjekim një insert. Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Malizi do t'i bashkojnë zonës unike të pagesave në euro. Antarësimi në SEPA është një nga prioritetet e planit të ri të rritjes së Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, e cila shihet si një mënyrë për të përshpejtuar integrimin ekonomik të rajonit në tregun e vetëm evropian, përpara se të bëhet pjesë e bashkimit dhe duke ulur ndjeshëm koston e transaksioneve, si brenda rajonit ashtu edhe me BE-n. Integrimi i rajonit të Ballkanit Perëndimor në zonën e vetme të pagesave në euro sjell përfitime të rëndësishme ekonomike dhe gjithashtu është hapi i parë i integrimit de facto të rajonit në një element të rëndësishëm të tregut unik evropian. The Western Balkans participation to SEPA will be a milestone for the region and the EU. It's a genuine step towards stronger economic integration, enhanced efficiency in cross-border payments, and a shared commitment to financial inclusion and stability. Let us make SEPA work in the interest of the Western Balkans and in the interest of the EU. Me SEPA nuk do të ketë më vonesa, proceset të ndërlikuara apo tarifat larta për transferimet ndërkufitare të euros. For all the Albanian hardworking people living abroad and sending money back home, and for all the Albanian companies exporting their products and getting payment back, we want to make sure that you get your money fast and as cheaply as possible. What I can say is that Albania is ready for this very challenging exercise and will work relentlessly with all the others to move fast forward on single European payment area, trade and transport facilitation, and digital markets. We will lower 6 times the tariffs of our citizens abroad to send money home. Only by doing this, we in the Western Balkans can save nearly €500 million from people's pockets. Përfitimet e SEPA-s për bankat shqiptare dhe klientët e tyre individ dhe biznese është një ulje e ndjeshme e kostos e transfertave me gjithë Evropën dhe një lehtësimi ndjeshëm i tyre. Bankat shqiptare janë të vendosura për implementimin sa më shpejt të sistemi në mënyrë që të rrisim më tej transfertat elektronike dhe të ndihmojmë klientët tanë. Në muajin mars, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor ranë dakord të ulin tarifat e transaksioneve financiare në të gjithë rajonin, duke parafruar rregulloret e tyre me ato të vendeve SEPA. Sipas pritshmërive, Malizi do të jetë i pari nga vendet e Ballkanit Perëndimor që do t'i bashkohet zonës së vetme të pagesave në euro më 1 janar të vitit të ardhshëm. Zonja Minxhosi, faleminderit. Shqipëria shumë shpejt bëhet pjesë e SEPA. Cilat janë modalitetet e fundit në mënyrë që të përshpejtohet ky proces për të parafruar sa më parë pranë në tregut unik të pagesave në euro? Faleminderit për kohën që na kushtua që ne të komunikojmë me publikun për të gjitha ndryshimet pozitive që Banka e Shqipërisë po bën, të cilat shumë shpejt do të jenë në kontakt me përdoruesit e sistemeve tona të pagesave. Ne kemi filluar modernizimin e sistemit pagesave që është nga viti 2019, kur aprovuam ligjin e shqiptar të pagesave, që në fakt është një transpozimi direktivës europiane të pagesave. Dhe ligji mori kohë, ndërisa u bën të gjitha aktet nënligjore, dhe u përsith dhe u absorbua efekti ligjit nga të gjitha institucionet financiare, jo vetëm banka, por edhe institucionet financiare bankare. Po shikojmë për para, drejt hapit të fundit, po që është hapi më i rëndësishëm, që ne të bëhemi pjesë integrale e sistemit europian të pagesave. Hapi i parë për të bërë pjesë e këtij sistemi është natyrisht institucionalizimi i sistemit tonë pagesave me institucionet e pagesave europiane, ajo që quhet SEPA. SEPA është një Single European Payment Area,
që është një institucion i cili nga pikpamja ligjore dhe regulative harmonizon të gjitha legjislacionet e pagesave që vendet e ndryshme kanë në kuadrin e ligjit të pagesave që Bashkimi Evropian ka. Kështu që ne kemi trokitur në këtë derë dhe kemi nisur ose kemi forwardur aplikimin ton në SEPA dhe presim shumë shpejt që të marim një raport pozitiv, një përgjigje pozitive, sepse nuk ka qenë një aplikim i njanshëm, ka qenë një aplikim i vendosur mbi një marrëdhënie të gjatë bashkëpunimi me institucionin e pagesave, që quhet Këshilli Evropian i Pagesave, që është institucioni që e ka pritur aplikimin tonë. Dhe ky proces ka qenë edhe një proces mësimi për ne, edhe një proces i shpjegimit të gjitha rrethanave mbi të cilat Shqipëria ka nisur këtë aplikim. Aplikimi është pranuar dhe kjo është shenja e parë pozitive që ne jemi duke ecur në rrugën e drejtë. Pjesa tjetër është për ta zhvilluar ato nga pikpamja institucionale, por duket që është një perspektive afërt. Çfarë sill aktualisht SEPA? Pranimi në SEPA ju thash është institucional, do me thënë që sistemet tona të pagesave kanë mundësi të transformohen në të ngjashmet e tyre në sistemin evropian të pagesave. Kështu që nga një moment kur ne do t'i bëjmë të gjitha sistemet tona të përshtatshme me sistemin evropian, të gjitha pagesat do kryhen në kohë reale, pa kufizime dhe me kosto zero. Të gjitha pagesat, dhe kur them pagesat, e kemi fjalën për pagesat digitale, sepse bota po shkon drejt digitalizimit dhe ky është një proces pa hapi i fundit i digitalizimit. Pra të gjitha pagesat do kryhen në fraksione shumë të vogla të macëve të kohës dhe pa pagesë. Për të gjithë operatorët, individ, kompani, institucione qeveritare, të gjithë të cilët do të kenë marrëdhënie ekonomike me Bashkimin Evropian. Cili është bashkëpunimi që ju keni me organizatet e ndryshme ndërkombëtare, pasi ishte parashikuar që për afrimin në SEPA zyrtarisht ishte në brenda aktivitit 2024. Aktualisht çfarë po bëhet? Institucionalizimi i Bankës së Shqipërisë me institucionet që modernizojnë pagesat, ju thash, ka filluar vite më përpara kur ne aplikuam dhe u mbështetëm nga Banka Botërore për të patur një ligj pagesash evropian. Më tej, neve kemi marrë pjesë në të gjitha tavolinat dhe diskutimet që janë bërë për sistemet e pagesave dhe modernizimin e sistemit pagesave, qoftë në Bashkimin Evropian, por edhe në Bankën Botërore për një rreth më të gjerë se sa Bashkimi Evropian. Kështu që hapësira e institucionale për të patur një sistem Evropian pagesash është tashmë e ndërtuar. Neve jemi në hapat e fundit. Mbasi ne të marrim përgjigjen pozitive nga Komiteti Evropian i Pagesave, ne do të fillojmë procesin e ndërtimit të infrastrukturës digitale, pra asaj rrugës digitale që do të lejoj kalimin e këtyre pagesave. Një lajm shumë i mirë është që edhe vendet të tjera të Ballkanit Perëndimor janë bashkuar po kësaj iniciative. Në të njëjtën kohë me ne ka aplikuar Mali i Zi, ka aplikuar Maqedonia dhe ka aplikuar Kosova. Kështu që të paktën këto vende do të jenë të parat me të cilët ne do të fillojmë ndërtimin e rrugëve digjitale të transferimit të pagesave në kohë reale. Do të duhet një periudhë kohe, unë nuk di të them sot se sa do të jetë kjo periudhë kohe, sepse ne duhet të ndërtojmë një sistem elektronik digital të komunikimit me sistemin evropian të pagesave që quhet TIPS, Target Instant Payment System. Dhe ky Target Instant Payment System është infrastruktura digitale që lejon kryerjen e pagesave në kohë reale pa kosto në gjithë Bashkimin Evropian. Ne do të lidhemi me këtë, mbasi të marrim lejen që institucionalisht jemi pjesë e kësaj iniciative. SEPA, mund të cilësohet si prioritet i planit të riporitjen ekonomike dhe integrimin ekonomik? Po, është një hap shumë i rëndësishëm, sepse sot bota komunikon nëpërmjet pagesave, pagesat janë një formë shumë e mire komunikimit, në qoftë se ato janë të shpejta, janë digitale, janë në kohë reale, por ato mund të kthehen edhe në pengesa, në qoftë se ato kanë shumë fi, kanë humbje në kohë, kanë humbje në transferimin gjeografik të pagesave. Keshi është forma më e shtrenjtë e kryerjes së një pagese.
Në sa herë që ne kryejmë një pagesë cash ose gjysmë cash, një pjesë është cash, një pjesë është me bank, neve përveç shumës që jemi të detyruar të paguajmë për transakcionin, paguajmë edhe shumë kosto të tjera të fsheta që ne si konsumator nuk i kuptojmë. Nuk i kuptojmë, i kuptojmë në fund të muajt në qoftë se jemi të kujdesshëm për të parë atë balance sheet-in e bankës ose të llogarive tona, por ne nuk i kuptojmë. Kështu që përfitimi i parë është jo e para shpejtësia e kryerjes së pagesave dhe e dyta është që ato do të jenë pa asnjë kosto. Pra do të jenë shumë në një farë mënyrë pagesa demokratike të gjithë që kanë një llogari bankare, do të jenë pjesë e këtyre pagesave. Shqipëria që nga viti 2023 ka edhe një ligj të llogarisë bazike, nuk e di a jeni të njohur, dhe i lejon çdo individi që është mbi 18 vjeç të hapi një llogari bankare dhe ta mbajë atë të hapur pas një kosto për 3 vjet. Derisa të stabilizoi flukset e hyrjes dhe daljes në formën e pagesave, derisa të konsolidohet në punë, të konsolidohet në biznes, por është një hap shumë i mirë për të rritur përfshirjen financiare të individëve dhe synimi jonë është më së shumti të rinj, sepse perspektiva është e tyrja, ato janë gjeneratat që do të shkojnë më shpejt në Bashkimin Evropian, do të jenë të ndërlidhur në të gjitha sistemet evropiane të komunikimit, kështu që i gjithë synimi është të përfshijmë sa më shumë të rinj në sistemin bankar. Ju e thatë pak më parë që më tepër janë të rinjt, është një llogari bazike që është falas. Ndërkohë edhe për pensionistët kjo llogari bazike ishte falas. A ka patur interes? Po, ka patur edhe pensionistët. Ne kemi një marrëveshje me fondin e pensioneve, të cilët mund të hapin një llogari në bank dhe të transferojnë pagesat e tyre të pensioneve në bank. Nga sa ne kemi pyetur, është shtuar numri pensionistëve të cilët po kërkojnë, po preferojnë, sidomos gjeneratat e fundit të pensionistëve të cilët janë familjar me marrjen e pagës në bank, por edhe për personat të cilët kanë emigruar dhe kanë arritur moshën e pensionit në emigracion dhe kanë të drejtë të marrin një pension për kontributet që kanë derdhur në Shqipëri, edhe ato janë sipas bankave segmente të popullsisë të cilët janë shumë të interesuar që të hapin një llogari digjitale dhe të transferojnë atje ku janë fondet e tyre të pensioneve. Ka një problematik që në fondin e pensionit duhet të paraqitesh në një farë mënyre të bësh që je i gjallë një herë në 6 muaj, por bota digjitale, zgjidhjet digjitale i afrojnë njerëzit dhe te i kalojnë çdo vështirësi që lind nga distancat fizike të territoreve. Një mundësi e mirë kjo për të shmangur edhe marrjen e parave nga posta, do të thënë shmang para në kesh. Ka kosto për bankat? Jo, nuk ka kosto për bankat. Nuk ka kosto për bankat, sepse kosto, në qoftë se ka një kosto për hapjen e një llogarie të re, do ta mbajë individi që e hap bankën. Bankat vetëm transferojnë nga fondi sigurimeve në tek personi. Përfshirja në SEPA, a do të thotë përveç benefiteve të shumta që mbart, a ka edhe më tepër kërkon element sigurie? Unë edhe këto të fundit do t'i quaja përfitime, sepse është një institucion i cili do të institucionalizoj sistemin tonë të pagesave, ai për të cilin neve shumë shpesh jemi stigmatizuar, kemi thënë që kemi pagesa jashtë bankës, kemi thënë kemi pagesa jo të rregullta, ka para kesh, ka para jo kesh, ka para që hy në kanale informale, të gjitha këto do të formalizohen. Sepse çdo gjë që do të kalojë nëpërmjet instant payment, që është infrastruktura, do të jenë të filtruara, dhe do t'jenë të, si të thuash, të rregullta nga pikpamja formale institucionale. Prandaj procesi i aplikimit në SEPA është relativisht i gjatë, sepse është një kontroll i përgjithshëm i të gjitha institucioneve, jo vetëm të pagesave, por dhe institucioneve të tjera të zbatimit të ligjeve ekonomike, qoftë edhe të pastrimit të parave, të formave të tjera informale që kanë qenë, të gjitha janë kontrolluar dhe kur ne kemi ndisur aplikimin për SEPA, kemi provuar dhe kanë pranuar që është e vërtet se të gjitha institucionet tona janë në standardet europiane, institucionet e pagesave gjithmonë. Ndërkohë keni miratuar edhe rregulloren për transferimin e këtyre fondeve për një kontroll të intensivshëm. Po, të gjitha janë të përcaktuara në ligjin për banka dhe në të gjitha ligjet në setin e ligjeve që ka shoqëruar aplikimin ton për SEPA. Duke më dalur pak të edukimi financiar, sa i rëndësishëm është edukimi financiar? Unë që në fillim do them shumë i rëndësishëm. Është një proces i cili
tek ne ka qaluar, me gjithë se Banka e Shqipëris ka filluar që në vitin 2013 të bëhet antare e rjetit europian të edukimit financiar, por një periud ka qënë periud mësimi, gjetja e indikatorve që e masin, forma se si ne të qasemi, por që nga viti 2014, neve kemi intensifikuar, kemi aprovuar për herë të parë një strategji gjithë përfshirëse të edukimit financiar për një periud 3 vjeçare që mbaron në vitin 2016, me shumë aktivitete, me shumë objektiva të matshme dhe neve çdo vit nxjerrim indeksin ton të edukimit financiar. Suksesi i parë që kemi vërejtur është që 53% e popullsisë ka një llogari bankare. Dhe kjo 53% e popullsisë është e të gjitha moshave, është e shtrirë, më thënë, në të gjitha hapësirën e Shqipërisë edhe në të gjitha grup moshat. Si ka evoluar kjo me kohën, duke marrë parasysh edhe indikatorët e tjerë? Është dyfishuar në 2-3 vitet e fundit. Më thënë, është dyfishuar numri individve të cilët marrin pjesë në banka, e kanë kuptuar, sidomos të rinjtë, ka krijuar një hapësirë të re institucione financiare jo banka, institucione financiare digitale, të cilët i shërbejnë më së shumti një grupi të rinj, të cilët e kanë kuptuar që në kohë reale ato fitojnë kohë. Për një të ri, koha është e rëndësishme, për një të avancuar në mosh, koha mundet edhe të mos jetë e rëndësishme, por për një të ri është shumë e rëndësishme, kështu që pagesa digitale dhe digitalizimi i sistemit financiar është e ardhmja e Shqipërisë sepse ajo është përqafuar nga të rinjt. Ato e kanë shumë interes. Neve bëjmë kontakte me të rinjt nëpërmjet edukimit financiar, qëndrës tonë të edukimit financiar. Ne kemi shkuar në të gjitha universitetet, në të gjitha shkollat, e kemi filluar dhe nga më të vegjlit, në përmjet muzeut, ne thrasim edhe të vegjl, të cilët duhan disa vite të bëhen pjesë e sistemit ton, por ato kanë kuriozitetin, është paraja, si ka qënë paraja, si është paraja e vjetër, si ta dalojnë paranë e vjetër. Lufta që akoma nuk kemi fituar është kjo leku ri, leku vjetër. Kjo është një luftë më shumë psikologjike, nuk ka të bëj me sistemet, ka të bëj me mënyrën se si është pjestuar ai hersi, ndoshta 40 vjetë për para, që ka qenë një shifër e plot dhe po t'ishte pjestuar me 9, po themi, ose pjestuar me 8, ne do kishim shpëtuar, edhe generata ime jo më juaja. Por ne jemi pjestuar atëhere me 10, gjë që për ne e zerot nuk kanë shumë sens, kështu që se i shton një zero, se i që një zero nuk ka qënë shumë. Ajo është një proces i gjatë, që do më shumë vullnet qytetar, se sa një forcim i fort. Me gjitha të ka ndryshime shumë të mda edhe në këtë aspekt. Dhe përfshirja e edukimit financiar në kurikulat e arsimit para universitar, sa ndihmon të rinj për të krijuar një marrëdhënie të qëndrueshme me lekun? Ne kemi një komitet kombëtar të pagesave, i cili mblidhet një herë në çdo vit, në fund të vitit, dhe pjesë të këtij komiteti kombëtar pagesash janë jo vetëm institucionet financiare, banka jo banka, por është edhe Ministri i Arsimit, është edhe institucionet financiare të AMF-ja që rregullojnë tregjet e kapitalit, bashkë me to vjen edhe Banka Botërore, pra është një forum gjithë përfshirës që ne flasim për pagesat. Dhe përpiqemi të gjejmë forma nga më të thjeshtat për t'u drejtuar grupeve të ndryshme të shoqërisë për t'i bërë pjesë të sistemit tonë, sepse në qoftë se ato bëhen pjesë e sistemit tonë, atëhere sistemit bankar, them kur them sistemit tonë, edhe sistemit bankar të nivelit të dytë, dhe gjithë institucione financiare jo banka, ato, si të thuash, vendose në shinat e një gjuhe financiare, e një botë kuptimi financiar, krijojnë pritshmëritë që kanë nga përfshirja në sistemin financiar, pra një lloj edukimi financiar edhe automatik. Sa më herë ta fillosh këtë marrëdhënie me bankën edhe me instrumentat financiar, aq më i qëndrueshëm është ky edukim financiar. Bëhet i qëndrueshëm, bëhet si format e tjera të edukimit, pra rritet bashkë me pjekurinë e moshës edhe me pjekurinë e eksperiencës. Jam nxënësi në pjesën e dytë të emisionit, do të flasim për monedhën europiane, për pikjatën, cilët janë faktorët që kanë ndikuar dhe pavarësisht ndërhyrjes që ka kryer Banka e Shqipërisë, pse nuk është arritur që të ketë një stabilitet? Është një fenomen i ri në llogaritjet tona të
politikës monetare. Banka e Shqipërisë prodhon një raport 3 mujor të politikës monetare, që do thot 4 herë në vit, dhe këto çështje janë ato themelet e këtij raporti. Problematikat ka ndodhur që mbas pandemisë. Pandemia ishte një fenomen që lidhej kryesisht me shëndetin, por që në një farë mënyrë influencoi të gjitha sistemet e tjera. Kështu që shkëputja e veprimeve të zakonshme me bankën, veprimeve të zakonshme të punës, rutinën e zakonshme të njerëzimit, krijoi problematika edhe në zhvillimin e ekonomisë, në zinxhirët e furnizimit, në zinxhirët e transmetimit të politikës monetare, në tregjet e blerjes së mallrave dhe shitjes të shërbimeve. E gjitha kjo ndikoi. Kështu që Shqipëria është një ekonomi e hapur, kursi i këmbimit ka qenë një instrument që është pranuar si favorizues për zhvillimin e ekonomisë, për ta hapur ekonominë. Kështu që neve duhet të marrim edhe kostot që ka kjo ekonomi e hapur. E vetmja armë që ne kemi në këtë rast është që të forcojmë pagesat tona në monedhën nacionale. Dhe Banka e Shqipërisë ka qenë gjithmonë për të kryer pagesat brenda vendit në monedhë kombëtare, sepse kjo është masa monetare që ne kontrollojmë. Ne kemi fuqinë monetare të bazuar në lekun shqiptar, kështu që masa monetare, leku, është ajo që Banka e Shqipërisë duhet ta kontrollojë. Por ekonomia është e hapur dhe ekonomitë të vogla në rajon kanë monedha të ndryshme. Dy nga ekonomitë që ne i kemi më afër janë të bazuara në euron, qoftë Kosova, qoftë Malizi. Përveç partnerëve evropian dhe duke menduar në masën e shqiptarëve që jetojnë në ato vende. Kështu që është një fluks shumë i madh eurosh që hyn nga drejtime nga më të ndryshmet dhe një fluks gati zero e lekut që del. Kështu që në këtë balancë leku vazhdon të ketë këtë presionin në çmues. Përpjekjet janë të shumta, Banka e Shqipërisë ka përdorur të gjitha instrumentat që ka në dorë për ta kontrolluar dhe për ta mbajtur në një raport të pranueshëm. Deri tani është një raport i pranueshëm, nuk ka kërkuar ndërhyrje drastike ose të sforcuara, ka pranuar vetëm ndërhyrje që neve i quajmë ndërhyrje operacionale, që vijnë nga operacionet monetare dhe janë në përputhshmëri me politikën monetare të Shqipërisë, por do edhe shumë edukim financiar, do shumë edukim financiar edhe nga blerësit, edhe nga shitësit, pra edhe nga të gjithë përdoruesit e monedhës. Por është e vështirë, ne akoma flasim lek i ri, lek i vjetër, kështu që në këtë diskutim mbajmë si monedhë të fortë një monedhë të tretë. Sigurisht Banka e Shqipërisë ju e thatë që zbaton një regjim të lirë të kursit të këmbimit. Çfarë është parashikuar për periudhën në vijim? Deri tani neve jemi të kënaqur me këtë kurs të lirë të këmbimit, sepse faktikisht lehtëson të gjitha eksportet, importet ka një rol shumë të mirë në një ekonomi të vogël dhe të hapur siç është rasti i Shqipërisë. Besoj që do të rriteshin kostot e transakcioneve në qoftë se ne do të forconim një ekonomi ku me detyrim të gjitha pagesat të kryeshin në lek. Por, është mirë, dhe këtë përdorim ne, i vetmi instrument që kemi është edukimi financiar, shkojmë në për të gjitha shkollat, universitetet, bëjmë të diskutimin, lek i ri, lek i vjetër, euro ose lek shqiptar. Parimi themelori një financieri dhe parimi themelori një ekonomisti është bëj pagesat në atë monedhë që ti merë të ardhurat. Në qovë se ti bën pagesat në atë monedhë që merë të ardhurat, atëre ti e ke shmangur ose mitiguar, si shtonë ekonomistët, atë efektin e kursit të këmbimit. Pra është e panevojshme që ti të bësh. Dhe për shumicën nga ne, rastet kur ne duhet të përdorim euro janë episodike gjatë viti, disa herë kur duam të udhtojmë, disa herë kur duam të bëjmë në një investim, por në shumicën e rasteve ne blejmë dhe shesim në lek shqiptar, pavarësisht nga çfarë burimi i kemi të ardhurat. Kështu që ne i sugjerojmë edhe bankave që t'i kthejnë në lek shqiptar të ardhurat që u vinë në euro, sepse ato s'mund ta ndalosh që kontratat e punës janë nga më të ndryshmet, por rregulli i thjeshtë, këshilla e thjeshtë si një ekonomist është që të përdorësh atë monedhë në të cilën ti paguash. Në këtë rast e shmang kursin e këmbimit. Mund të kesh shumë rreziqe në pagesa, që mund vinë nga inflacioni, mund vinë nga kufizime e të tjera, nga rritje çmimesh të cilat nuk janë në dorën tonë, sepse rriten në tregje të huaja, por këtë pasiguri që të krijon pasja e një monedhe të huaj të ardhurat dhe shpenzimet e një monedhe tjetër,
këtë risk ti mund ta shmangësh duke përdorur lekun shqiptar në pagesa. Kryesisht ky është vlerësimi monedës europiane ka ndikuar tek eksportet, por për tregun financiar si ka qenë? Cilët kanë qenë ato benefitet që kanë përfituar qytetarët por edhe bizneset nga mbiçmimi i lekut? Ka përfitime nga mbiçmimi i lekut, po më shumë nga më shumë goditen eksportuesët dhe favorizon importuesët nëse ne do flasim në terma të përgjithshme. Pra ato që eksportojnë detyrohen të shesin në tregun e brendshëm me një kundravlerë për shkak të kursit më të ulët, ndërsa importuesët janë më të favorizuar sepse me më pak një shumë më të vogël eurosh blenin një produkt që më përpara blenin më shtrenjtë. Ne si Bankës Shqipërisë e shikojmë të gjithën bashkë, nuk është se i ndajmë interesat e eksportuesve nga interesat e importuesve, ne shohim si shkon ekonomia si e gjithë. Dhe një ekonomi që është relativisht e varur nga importet, sidomos për lëndë të para, makineri, energji elektrike ndonjëherë, burime të tjera energjetike, po ta marrësh në të gjithë, nuk është se ka ndikuar negativisht kursi i këmbimit. Sektor të veçantë, grupe të veçanta prodhuesish, ato janë të më të goditur. Këshilla që ne ju kemi thënë atyre është ulni kostot, modernizoni sistemet, pra mund tjetë edhe një moment i mirë, po e them në mënyrë të përgjithshme, mund tjetë edhe një moment i mirë që eksportuesët të mendohen, a duhet cilin ato produkte, a mund t'i marrin brënda vendit ato produkte, sepse kryesisht janë lëndë të para. Kontratat janë bërë më për para, për shumë janë firma që punojnë me material për rëtësit. Si. Duke qënë se puna u shtrejntua ose u afektua nga kursi këmbimit, ato ishin industri të cilët u goditën më së shumti, por ne vetëm këshilla mund të japim, sepse një pjesë të efekteve ne i gjejmë, i analizojmë, përpiqemi t'i shmangim, por jo gjithçka është e mundur për ta shmangur. Në përgjithësi, vendet operojnë në monedhën e tyre. Pra është, ti shko në Kosovë dhe nuk e përdor dot lekun shqiptar, ti shko në Maqedoni dhe nuk e përdor dot euron, pra kanë një politikë të cilën Banka qendrore të atyre vende, ashtu si ne duam të kontrollojmë këtë masë monetare që kemi që është leku. A mund të Banka e Shqipërisë të blejë pafund rezervë valutore? Sigurisht që nuk mund të blejë pafund, por është në objektivin e Bankës Qendrore ka një skedjul të përcaktuar që më përpara, blerjet e për rezervë janë të përcaktuara që një vit përpara, do të thënë tashti në 2024 bëjmë të gjitha llogaritjet se sa do të jetë rezerva valutore që do të blejmë në 2025. Pra kjo është e përcaktuar. Mund të ndryshoj skeduli në varësi të kursit të këmbimit, se dhe ne kur shohim që është një kurs i mirë, e blejmë atë masë të monedhës së huaj që kishim ndërmend ta blenim. Kështu që mund të ndryshoj vetëm skeduli, por masa që blehet për rezervë është e përcaktuar. Po duke ulur normën bazë të interesit? Duke ulur normën bazë të interesit, kjo nuk ka të bëjë shumë me rezervën. Ulja normës bazë të interesit është për të kthyer ulja normës filloi gjatë kohës së pandemisë si një mjet lehtësues. Tashti norma e interesit është e ulët, por ne objektivin e kemi 3%. Kështu që dhe këtë proces të kthimit të normës interesit në objektiv ne e quajmë normalizim. Kështu që Banka e Shqipërisë ka filluar të normalizojë ngadalë për shkak për të mos krijuar çrregullime të tjera në treg përveç atyre që vijnë nga ekonomia e jashtme ose nga faktorë të tjerë, ka filluar procesin e normalizimit gradual të normës interesit. Ishte 0 pik diçka, tashti është 1 pik diçka, jemi të kujdesshëm në ngritjen, por që është norma e interesit do të ngrihet dhe do të shkojë në objektiv. Një parashikim zonja Minxhozi për inflacionin? Duket që për një kohë të caktuar do të qëndrojë në këto nivele, të cilat për Bankën e Shqipërisë nuk janë shqetësuese. Dhe cili është roli politikës monetare aktuale? Roli politikës monetare është gjithmonë lehtësuese e sistemit ekonomik të një vendi. Neve e quajmë këtë proces të ngritjes e normës interesi, derisa të arrim objektivin, proces konsolidues, normalizues të politikës monetare. Pra, Banka e Shqipërisë çdo 3 muaj analizon në mënyrë të thellë dhe të shumashme politikën monetare. Ne nuk shohim rrisja afatgjatë në politikën monetare, ne shohim një rrjedhshmëri normale të sjelljes së ekonomisë shqiptare që tregon shenja goxha pozitive të ringritjes, kështu që edhe politika monetare ka filluar procesin e saj të normalizimit, pra të ngritjes normës interesit gradualisht gjithmonë,
derisa të arri kufirin e normës që është e përcaktuar. Edhe së fundi një mesazh për digitalizimin, por edhe për evitimin e paraskesh. Në pozicionin që jam, do doja të bëja një apel që sa më pak kesh, sepse është forma më e kushtueshme e paras. Në të gjitha format që merë paraja, paraja kesh është paraja më e kushtueshme. Kështu që kryerja e pagesave, jo vetëm digitale, por edhe elektronike, kryerja në përmjet bankave, është rritur pikërisht sepse individet e kanë par interesin. Kështu që Banka e Shqipërisë shkon me interesin e përgjithshëm, duke advokuar një sjellje sa më të përgjeshme në përdorimin e paras. Dhe gjithë fushata jon e edukimit financiar, disa vite më përpara ka qenë lek i ri, lek i vjetër, tashti e gjitha fushata është e përqëndruar në instrumenta digital të pagesave në mënyrë që të rritet përfshirja financiare e individve, por edhe të rritet përdorimi i paras elektronike dhe i formave të tjera jo cash. Sonja Minxhosi, faleminderit që ishe në emisionin e parë në GTP në Skan Televizion. Faleminderit për ju dhe urime. Ne Banka e Shqipërisë gjithmonë është pjesë e debatit publik dhe sa herë që të keni dilema, ne jemi këtu për t'ju përgjigjur dhe për të sqaruar publikun. Ishte ky emisioni i parë GTP në Skan Televizion, bashkë do të takohemi javën e ardhshme.